Lidhja tyre bëri bujë të madhe, po flasin për lidhjen mes Kaderit dhe Lumbard Salihut. Si që dim, Lumbard Salihu shpat fituesi edicionit të dytë të shtëpisë më të famshme në Kosovë, edhe për këtë në nisën edicionit të tretë të këti formati, e ishte një iftuar specialit cili jep të mendimit e ti lidhur me gjithë konkurentët që u bën banor të shtëpisë. Dërso pyet se si u duk një nga banorët, dikush i përmendi ish partneren e ti, Kader Kicajn. Si të duk Leila, u pyet ai, me vetë besim që nga si barut, shumë eksplozive, më duket se është një gocë që disi të tregoj bryllat në situatat të vështira, tha Lumbardi para se të dëgjoj një zë nga publiku që tha, si Kaderi. Kaderi veç është pak më e bukur, ja ktheu Lumbard Salihu. Më teja i shtoj se është okej me pyetjet për Kaderin duke shprehur gatishmërinë për të përgjigjur. Si që thamë dhe më lartë, Lumbardi dhe Kaderi i ndan rrugët pasi u ribashkuan dhe njëherë, por me sa duket, lidhja mes tyre nuk funksionoi ashtu siç pritej.